Sami Flashëri njihet si njëri ndër personalitetet më të shquara të kombit. U lind më 1 qershor të vitit 1850 në fshatin Flashër të Përmetit dhe ndroi jetë më 18 qershor të vitit 1904 në Stamboll. Ai ishte rilindas i shquar, dijetar i madh, shkrimtar, publicist dhe ideologu kryesor i Lëvizjes Kombëtare Shqiptare. Ishte njëri ndër organizatorët kryesor të Komitetit Qendror për Mbrojtjen e të Drejtave të Kombësisë Shqiptare dhe me themelimin e Shoqërisë së të Shtypurit me Shkronja Shqip në vitin 1879 u zgjodh kryetari i saj. Sami u drejtoi revistat e para në gjuhën shqipe Drita dhe pastaj Dituria në Stamboll mes viteve 1884-1885, ku shkroi një numër të madh artikujsh. Sami Flashëri, përveç botës turke apo osmanit të kohës, në veprat e tij nuk e anashkalon as botën shqiptare, nga e cila edhe buron trungu i tij familjar. E si e ka paraqitur Sami jo botën shqiptare në veprat e tij letrare, përgjigje për këtë dhe jo vetëm, do të gjejmë nga profesor Fitim Veliu. Përshëndetje për emisionin në juaj, poshtë për shikuesit e juaj. Po është e vërtet Sami Flashëri një personalitet i madh i kulturës shqiptare për dhe kulturës turke, po të themi një personalitet që shtrihet e shtrin ndikimin e tij në të dy kulturat, natyrisht do të thotë në kulturën e origjinës së tij, pra në letërsinë shqipe. Sami Flashëri e paraqet botën shqiptare si botë heroike, një botë epike, një botë të dashurisë, të shpirtit të sakrificës, pastaj një botë në të cilën do të thotë mbizotron elementi më i vjetër, do të thotë i traditës shqiptare, si që është elementi besës, pra si normë, si kodi pashkruar, që lidhet me elementin etik, por edhe etnik. Pra ndaj themi që Sami Flashëri e paraqet botën shqiptare si një botë me një tematikë të pasur, qoftë në dramën e ti besa, qoftë edhe në traktatin e ti ideologjik, Shqipëria që ka qenë, që është dhe gjithë do të betë. Pra, ekziston një botë në cilën të Sami Flashëri kishte një vizionin e ti, që të pasqyrënte disa nga karakteristikat kryesore dhe të popullit e ti, si që ishin sakrifica, dashuria për atdhejën dhe jetën që shqiptarët nuk e kishin përgjë. Pra ndaj, kjo e kishte shtyrë Sami Flashërin që të shëtitej në imaginatën e ti në përmjet ideve të ndryshme që popullit turk dhe perëndorisë osmane në cilën ai edhe shërbente, t'i ofronte diçka nga zakonat dhe traditat e popullit të tij të lashtë. Çdo autor apo krijues i ri, kur fillon të krijojë diçka, të derdhë në fletë thesarin që ka për brenda, me të omëz që ndikohet apo inspirohet nga autorët më të mëdhenj për të cilët dëshmon edhe historia. Por, sa ka ndikuar Sami Flashëri tek autorët e tjerë shqiptar dhe në letërsinë shqipe në përgjithësi? Natyrisht që ndikimi Sami Flashërit në letërsinë shqipe, sidomos në shkrimtarët e tij, pra, pas rendës ndikimi i tij është shumë i madh. Themi është i madh për shkak se me romanin e tij të parë Dashuria e Lotit dhe Fitnetës, pashtu edhe me dramën Besa dhe romanet e tjera, i ka hapur udhë prozës shqipe, sepse në kohën kur u shkrua romani Sami Flashërit, pothuajse proza shqipe nuk ekzistonte fare, lere me romani. Prandaj mendoj që motivimi i shkrimit të romanit dhe botimit i qarkullimit i tij në Shqip pas 100 viteve të botimit sigurisht do të thotë që ka lënë gjurmë të mëdha në letërsinë shqipe dhe në shkrimtarët e tij, do të thotë pas rendës. Mund të themi edhe në aspektin e dramaturgëve të rinj, por edhe romancierëve, por edhe shkrimtarëve të tjerë, do të thotë të rrofshëve të tjera kulturore. Prandaj mund të themi që ndikimi i tij është imanent, është edhe evident për shkak se shumë shkrimtar të rinj, pra pas periudhës romantizmit, do ta kenë si model në rrofshin etnik, në rrofshin ideologjik, por edhe estetik të shkrimit të veprave të tij, siç tash ne sidomos të romanit, me që do të thotë i hap mundësi prozës e letërsisë shqipe për të marrë me romanin, me dramat, pra dy format më të ndërlishme të letërsisë shqiptare. Ndonë se çdo autor që le diçka pas vetës, radhitet në listën e letërsisë, historisë, kush në radhën e elitës e kush ndër të zakonshmit. Por Sami Flashëri, a e ka vendin e merituar në letërsinë shqipe sot? Pra, a përmendet atë sa duhet? Mendojmë që për Sami Flashërin, me që ajo është cilësu tashme si një dietar i letërsisë dhe i kulturës shqiptare dhe jo vetëm,
Natyrisht që studimet për te nuk janë asnjëherë të mjaftueshme, është shkruar dhe vazhdon të shkruhet. Unë kam madje një percepcion të thotë që për Samin do të thuhet të shkruhet vazhdimisht, meqë është një enciklopedist, një dietar, një shkrimtar, një kulturolog, një ideolog, ndër ideologët kryesor televizijës kombëtare shqiptare, prandaj veprimtaria e tij ose recepcioni kritik për veprimtarinë e tij do të vazhdojë do të thotë akoma të prodhoj qoftë vepra do të thotë natyrës kritike, qoftë do të thotë recenzione, analiza, diskutime dhe debate mbi tër krimtarinë e tij, sepse Sami Frashëri është një gurë pashtershme sa i përket letërsisë shqipe, sa i përket kulturës dhe sa i përket identitetit ton nacional. Natyrisht po themi që ka veprat e Sami Frashërit dhe autorin përgjithësi që janë trajtuar sot duhet, mirë po ka dhe vepra do të thotë që nuk e kanë receptimin edhe aq të madh do të thotë sa duhet. Pra mirë po për Samin vazhdon të shkruhet akoma dhe do të shkruhet edhe në të ardhmen, sidomos për romanin e tij të famshëm Dashuria e Lotit dhe Fitnetës, që është një temë universale, për dramën Besa, që është një temë shqiptare, për traktatin ideologjik në cilin flitet për projeksionin e krimit të shtetit shqiptar, pra ose Shqipëria në tripamje, pra modelin se si duhet të ekzistojë një shtet shqiptar, pikërisht do të të kemi për herë të parë të Sami Frashërit, sepse në rilindjen kombëtare shqiptare unë mendoj që traktati i Sami Frashërit Shqipëria që ka qenë që është do të bëhet, është një prej traktateve më të fuqishme do të thotë që duhet merret si model se si duhet ndërtuat shteti ideal shqiptar, nëse grekët e kanë shtetin e Platonit, pra kanë Platonin si referencë për ndërtimin e shtetit e tyre, unë mendoj që shqiptarët e kanë traktatin e Sami Frashërit Shqipëria që ka qenë që është do të bëhet, sepse aty duket do të thotë shteti ideal, si duhet ndërtuat dia, ushtria, policia, kultura, respektimi fesë e identiteteve të tjera, pra është një projekt ideal do të si duhet shqiptarët të jetojnë në një shtet, do të thotë me identitet, cilin ata e meritojnë. Prandaj, unë po them është shkruar për Sami Frashërin shumë, vazhdon të shkruhet akoma, por do të shkruhet edhe nga gjenerata e reja, sepse është një shkrimtar, krimtaria të cilit do të thotë vazhdimisht do të thotë prodhon percepcione të ndryshme nga këndvështrime të ndryshme dhe sot do që sot do të ekzistojnë metodat e studimit të tërësisë të kulturologjisë, aq më interesante do të bëhet edhe studimi veprave të Sami Frashërit, sepse janë vepra do të thotë që kanë tema, siç thashë edhe një herë, shqiptare, kanë tema edhe universale dhe natyrisht do të thotë që temat universale hapen por nuk mbyllen asnjëherë. Pra tema universale e ka lexuesin e vet, e ka lexuesin sublim edhe lexuesin subtil, e sigurisht që lexuesi sublim do të thotë gjithmonë do të ekzistojë gjenerat pas gjenerate dhe do ta prodhoj mendimin e vet për një vepër letrare që do ta shtyjë ndoshta ose do ta prodhoj një mendim tjetër që do t'i ik ose nuk do t'i rezistoj të mendimit para prak. Prandaj temat universale gjithmonë mbeten të hapna, siç do të mbetet edhe romani Sami Frashërit, por jo vetëm, edhe veprat e tij që akoma vazhdojnë të botohen në gjuhën shqipe do të edhe në ditët e sotme. Ne kemi akoma vepra të Sami Frashërit që nuk janë botuar në shqip, por që janë shkruar turqisht, po që janë interesante për shkak të temave universale që përmbajnë ato. Prandaj unë po them që do thot për Sami Frashërin do të flitet edhe në të ardhmen, sepse vepra e tij do thot është e shumëmanshme edhe si tematik, edhe si figur, edhe si personaj, edhe si stil, por madje do të thotë edhe si identitet kulturor, sepse Sami Frashëri do të ishte një njës i madh identiteteve nacionale, identiteteve kulturore, i shkrinte mes miri, prandaj sot me të drejtë edhe bota shqiptare, bota akademike e njës Sami Frashërin si jo vetëm si shkrimtarin, por edhe si ideologun, me të mirë do të thotë që ka pas bota shqiptare ndonjëherë. Sami ju njihet edhe si dielli i gjuhës turke. Për këtë nuk e emruan me novken Shemsettin. Shems që në arabisht do të thotë diell. Tendenca e turqëve për ta përvetësuar Samiun në njërin anë e në anën tjetër dashuria dhe krenimi shqiptarëve me të, shpesh dinë të ngjallin edhe debate mes njerëzish. E ai takon Sami Frashëri kulturës turke apo shqiptare? Tash unë mendoj që Sami Frashëri duhet të referohemi me perëmbrim pronor Sami Frashëri autor yni, si shtetë edhe kujtim shala, dhe yni tash nuk të nuk është lokale, po është universale. Pse është universale? Sepse autori Sami Frashëri e provën të përbashten që ndahet. Do të thotë të përbashten që ndahet me të tjerët, të përbashten jetës së kulturës që bëhen qendra, do të thonë qendra universale, por edhe autorin që kthehet gjithmonë do të thotë nga rrenjet pra nga kultura e parë e vendit. Pra, prandaj Sami Frashëri është autor i përbashkët i dy kulturave, edhe i kulturës turke por edhe i kulturës shqiptare. Sado që te disa mund të duket do të thotë ndoshta jo atipike, por mendoj që është tipike për shkrimtarin, për shkak se Sami Frashëri e nis shkrimtarinë e tij do të thotë në gjuhën turke, por e përfundon në letërsinë shqipe.
Shqipe. Madje famën e vetë, do thot, kur e mrin në turkologji, i kthehet letërsisht Shqipe, por gjithmonë do thot i kthehet kulturës së origjinës. Prandaj kthimi në i shkrimit të veprave të Sami Frashit, pas përmbylljes në kulturologji në Shqip, nënkupton do thot kujtesën e kohës, kujtesën e vendit dhe kujtesën e origjinës. Dhe kthimi i ti ka kujtesë origjinës, ka adheu, do thot, e jep perceptimin, do thot, që është i lidhur me trungin gunam dhe kthehet tek rrënjët e të parëve, aty ku e filloi edhe shkollimin fillor, edhe shkollimin e mesëm, do thot, por edhe e përfundim. Prandaj unë me të drejtë po them është autor yni, pra është autor yni për shkak se Sami Frashëdin unë e shasi një autor dhe të të që i takon të dy kontinente, të dy kulturave, edhe kulturës orientale, edhe kulturës oksidentale. Prandaj Sami Frashi nuk ka të drejta përvetsoj askush. Pra Sami Frashi është universal, është një shkrimtar do të që i takon të dy kontinente dhe fakti që Sami Frashi është autor që i një dy filozofit, edhe filozofin e lindjes, edhe filozofin e perendimit, e bën autor edhe të orientit edhe të oksidentit. Prandaj Sami Frashi është autor universal, që këte fat nuk e kanë posë gjithë shkrimtarët. Ma di mund themi që rol e gjindet do një shkrimtar që mund t'i takoj të dy taborëve. Sepse, sot kemi një shumë të lashe me dietarët të shekullit 21, pikrisht për shkak do të që kena filozof që njohin kulturën e lindjes, por nuk e njohin filozofinë e perëndimit. Kena shkrimtar që njohin shumë mirë filozofinë e perëndimit, por nuk kanë njohje shumë të madhe në filozofinë e lindjes. Samiu dhe Naimi janë dy shkrimtarë që pranojnë kulturën shqiptare dhe janë dy shkrimtarë që do të mbeten më të veçantit e kësaj letërsie për shkak se janë autorë që njohin të dy filozofitë, edhe të lindjes edhe të perëndimit. Fillimisht ata i marrin njohuritë para në fshatin e tyre, do të thotë në tri kulturë, tri gjuhë të lindjes, në arab besht, në persisht edhe në turqisht dhe ky është domethënë diskursi filozofia e lindjes. Më vonë regjistrimi i tyre në gjimnazin grek Zosimeja, siç të populli çdo e keq që ka dhënë të mirë, ata u regjistruan në gjimnazin grek Zosimeja për shkak se shkollat shqipe ishin të mbyllur atku dhe kishin të lëshë, por megjithatë ata të mësuan frëngjishten, mësuan italishten, mësuan do thot edhe frëngjishten, mësuan edhe gjermanishten, pra ishin tri gjuhë të perëndimit dhe me këto tri gjuhë do thot ata u bën personalitete që njihen të dy filozofitë dhe nga njëja këtyre dy filozofive e dhan modelin më të mirë pastaj edhe te modelin në rilindin kompleton modelin e qenies shqiptare. Pra ne nuk dinim në shekullin e 19 se çfarë ishin. Prandaj kishim vëllezrit Frashë, Naimin dhe Samin, të cilët e projektuan shtetin ideal shqiptar e zbuluan qenjen shqiptare në dynin qishim. Prandaj erdhen Samiu dhe Naimi dhe të dy do të si shkrimtar të madh e mërën si mision që ta zbulojnë shqiptarin ideal në adhëjun e tyre. Samiu ju rek traktatit ideologjik, pra synoj me i prek shqiptarët në pjesën e mendjes, kurse Naimi në pjesën e zemrës. Naimi me bakti e buci i prek i shqiptarët me shumë në shpirt, kurse Naimi me shumë në mendje, por si shtë është edhe Lazgushi. Shqiptarët në shekullin 19 kishin nevojë më shumë që të prekishin në shpirt e më pak në të. Prandaj më ndikues u bë tek ta Naimi se sa Samiu, por sido që të jetë, mbetën të dy dy shkrimtarët që e krijuan modelin e shtetit shqiptar që ndërtuan identitetin shqiptar dhe fol tyre ne do thot u shkeputëm shumë lehtë do thot nga perëndimi smart që kishte të lashën atku do thot me luftrat e mëdha e krijuam identitetin ton fol këtyre dy shkrimtarëve që vinin nga qendra e modhe kulturore e Stambullit sepse Stambulli do ishte një qendër ku krijuan do thot grupi kulturor shqiptar që veprojnë atje i cili përbehen nga dietar, nga hoxhëllor, nga shkrimtar, nga poet dhe nga filozof të ndryshëm dhe pikërisht ky grup kulturor i Stambullit që identifikohet me Hasan Prishtinën dhe me ideologun Naim Samiun dhe me poetin e madh Naim Frashën, me Pashkovosën, me Ismail Qemalin dhe të tjerë, këta do të thotë ishin që erdhen edhe ndërtuan atë që sot ne do të thotë kemi shtetin dhe kombin tonë shqiptar, gjuhën e kulturën shqiptare.